in the world when they grow marijuana. Në mënyrë artistike un kam krijuar një personazh fiction, që është i huaj, dhe është ai që menaxhon biznesin e marijuanës në Lazaratit, sepse në Lazarat prodhohet marijuana më e mirë, sepse është bio dhe rritet në tokë natyrale dhe ka klimën më të mirë. Madje asun nuk e di pse është bërë kaq e famshme, po kur kam shkuar në Amsterdam, kam parë se marijuana më cilësore shitej me logon e markës Lazarat. Para se të vija në Shqipëri nuk e dija se çfarë ishte Shqipëria. Nuk e dija fare. Një shoku im, i cili ka jetuar 2 vjet këtu, më tha se jam mirë, jam në Shqipëri. I thash ku është Shqipëria dhe i tha, jam aty ku është Lazarati. Kështu mendova që para se të vija, duhet të bëja kërkime se nuk është e thjeshtë.